Në fakt, Portugalia vërtet është festa e humorit. Dhe për këtë festë të madhe kanë ardhur posaçërisht nga Lezhë, dy vëllezër. Sepse ne kemi një eveniment shumë të madh. Për herë të parë në Shqipëri, me rast të 100 vjetorit, vinë për krenaria dhe armët e heroit ton kombëtar, Skënderbeu. Dhe për këtë, ne kemi ftuar vëllezrit Lesi! Skënderbeu ne kam pas fis, se kam pas dhe unë një bel. Kam pas dhi e kam njen, shpet mbi kry ka bu helmetet. Për qitar mërë i lirmetet, mërë dhe shpoten e valmen. E thret ramen ne duele. Skënderbeut i gjoj vet, jam i mam e kok shket. Ate shpat që të kor, e ngrej pun me një dor. I dhet me ta por si tëp, ju të dyja fus një këp. Par që gjergji dihet mirë, vetëm un jam i lirë. Skënderbeu ne na desh, kur ne desh beri taj. A leon qënë huk që zi, heu bre burra që na ka gjith. Gjith kush dën me u pamret, turen kush me dal dhe paret. Mbretër janë të gjith shqiptare.